Kandidati I Partisë Socialiste për kryetar bashkisë Shkodrës Benet Beci ka prezantuar përmes rrjeteve sociale një pjesë të programit të detajuar për transformimin e Shkodrës, që sipas tij do të bëhen publike gradualisht dhe përbëhen projekte strategjike për zhvillimin e qytetit. Hyrja e Shkodrës sot, megjithëse ndër më të bukurat në Europë, të jep një përshtypje jo të mirë mes trafikut, kaosit urban dhe projekteve publike të konceptuara e ndërtuara keq, shpreh kandidati Beci. Më tej, kandidati I Partisë Socialiste për kryetar bashkisë vijon. Para dy vitesh u bashkova me kauzën e ngritur në protesta shumë të drejta të shoqërisë civile dhe komunitetit Shkodran për ndalimin e punës për lotin e dytë të bypassit, I njohur më mirë si ai grumbulli zhavori që pengon marrëdhënien shekullore mes qytetit e liçenit. Pas shumë përpjekjesh, në fund të vitit 2021 u arrit ndalimi I këtij investimi dhe filloi angazhimi I studioje të njohura arkitekturore dhe inxhinierike ndërkombëtare dhe vendore për një zgjidhje afatgjate estetike dhe funksionale në shërbim të qytetarëve Shkodran. Kandidati Beci shkruan se projekti për transformimin e hyrjes së Shkodrës është përgatitur nga Fondi Shqiptar I Zhvillimit me financim 100% të qeverisë shqiptare dhe është gati për zbatim. Projekti përfshin krijimin e një parku buzbunës, e cila do të krijojë parkun më të madh shlodhës dhe argëtues në Shkodër. Parku, përveç se në lulishtën e vjetër, do të shtrihet edhe në zonën mes dy bypasseve, loti 1 dhe 2, duke krijuar një koncept të ri të një parku sportiv e funksionesh të tjera rekreative që bashkëton me përmbytje sezonale kur ngrihet niveli I liçenit në dimër. Parku do të jetë një mushkëri e qytetit plot me gjelbërim me një sipërfaqe prej rreth 18 hektar dhe do të krijojë një marrëdhënie të re mes qytetit e liçenit si një bashkëtesë ekologjike në respekt të vlerave mjedisore. Një rrjet rrugësh e rrugicash për këmbësore biçikleta që lidhin natyrën me rrugë panoramike, një vend takim të jashtëzakonshëm për evente publike, portin pranuar së Bunës si një pol turistik për lundrimin e Bunës dhe liçenit, edhe një muze si tribut për të shkuarën e Shkodrës. Ky projekt përfshin edhe zgjerimin e rrugës nga harku I Bërdicës tek ura e Baçallëkut, përfshirë dhe zgjerimin e urës në katër korsi. Projekti do t'i japë edhe zgjidhjen e qarkullimit në kryqëzime dhe në rrjedhshmërinë e trafikut nga ura e Baçallëkut tek rreth rrotullimi I bypassit të ri drejt kryqëzimit në Xhabie. Do të krijojë një qarkullim normal për makina, transportin publik dhe veçanërisht këmbësorët dhe biçikletat për të arritur në mënyrë komode një nga zonat më të bukura të qytetit tonë, shkruan kandidati Benet Beci.